Jag tar en nej jag tar en bär. Un s'ka mirë Çunin, ai thot Çunin, thot beti njëjtën gjë që ka bërë ajo. Pse e bëri, ne e manjim në plemdorës e manjim. Nuk i mungonte asë dhe një gjë, nuk i mungonte. Shkojsha në punë u turturojsha. Thojsha, asajt mos i mungon gjë. Asë dhe një gjë. I thosha, o Bruna, mos bëhas një gjë, më i zemër, se ti s'ke qa bëhen këtu, dy dhoma janë. Rrie qetë, e qojshim shkollë vinte. Goca ka qene nga rkur nga shkolla. Kont, një sekund. Është e vërtet akuza ndaj djalit tuaj që ka nuk shkaktuar? Nuk bën vaki në asë dhe një mënyrë që neve të ndodhë të kjo gje që nga ana Çunit. Nga ana Çunit. Çuni e ka majtë në plemdorës. Ne e kemi majtë plemdorës dilni pysni në tërë vendin e botës. Në qofë se nusja ka pas turtur edhe dhunë ndaj neve. Për qëfar zi eshin? Nuk bën vaki, nuk janë zënë kur. Nuk janë zënë, mi motër. Nuk bën vaki, nusë ne e kemi peshur me të gjitha gjerat. Sa kohë ishte djali ju e martuar? Apo nusja, neve 25 ditë kemi që kemi fjur Çunin, po e kemi majtër më përpara ka nusja në shpi, nuk ka pas as dhe një problem. Neve nusën e kemi me majtë në shpinë plemdorës. Ka mikur, unë kam punur, Çuni ka punur, Virri punonte, nusën e majim këtu, dilë të britë me Çuni, putit donë të Kokraqevit. Nuk ka pas ankes. Nuk ka pas ankes. Që të vërre në i shqetsim të në asë një mënyrë, në asë një mënyrë vetëm qeshtë e ditë tërfshati. Që nusja nuk ka pas ankes. Nusja ka qenë nga harkur në shkollë. Qërë klasë ishte? Viti 3. Viti 3 gjimnë. E me ndojmë këte se kanë hedhur disa lafe gocat, moshatarët e asajta, edhe neve se patën problem fare. I thamë ta kanë i natin, fletë shëqëria. Se mantemi... Rjetë sociale, sociale, e? Mante, jo rjetë sociale, shoqe me shoqe. Po ku shë din me zemrë, ne zdim gje fare, nusën bima telefonin të kur kanë folën për e fundit. A ju kërë shpejnë i shqecim të kjo? Kur? Si është një urtjali juaj me vajzen? Me dashuri me kshu, me rjetët sociale, po e deshte njëri tjetin, se e shumë afer Çuni me njështë të nusës. E shumë afer, e dhanë me dëshirën e vetë. Sa ko kishin që një eshin djali me nusën? 2 vjetë. 2 vjetë, neve nusja nuk nga ka dalë kur nga dera shpis, që të është e këpati tortur dhe ajo të ikte. Kështë i kur të këfë shtëpia babajt? Ja ta themë unë, se ja të kam këtone. Ja të kam këtu në folë. Se kishte ikur? Po ikte, erdi mazdite, se rinte këtu nusja. I tha Çunit që do ikë, se do jap një provim në shkollë, edhe be provimi dhe do vi. Shumë i Çuni në çdo sekond i rinte pronta. Në qoftë se Çuni imi ka hyrë në hak, ka të drejtë. Kur i tha, do më dhënë të premte, në të intën, kur i... Të mërkurën darkët, të intën kam folur me nusën, ja. E kam këtë, ja dalë të themë unë ty që zdu në asë gjinjeshtra, asë rema, asë dhe një. Ja, shikoje, mirë me njës, a je mirë? Mirë me njës ma, njësoj kam edhe me zi porri në kem se kam ethe. Nga to i themë unë më hapet grash, se e di se ashtu që. Se di fare, thëta. Si morët me shisori pasa ju? Priti, se di fare, do shkoj në shkollë, kam një provim dhe do vi, mirë i themë. Edhe unë iki në punë më i zemër. Nusën e kam pas shumë të regullë. Se nga kush i ka ardhur, neve nuk dim gje. Ne nuk jemi një familje dhonuar edhe një familje me shere me lafe. Kure morët vesh? Kure morën vesh, unë isha në punë e erda këtu më thanë që ka helmur vetën motra madhe. Se jam dy motra, e hengën mu më thanë për motren e madhe. Nuk e dija kanë arë policia, këtu kanë marë telefonat, unë nuk digja. Nusja tani, qësh i tu kësaj nusë ti që eshe dhonur? Qësh i thoni ju kësaj nusë, se i kam gjitha këtu? Tani... Po djali si në gjendje? Djali, unë e kam problem Çunin, dhe thot Çunin do bej unë hatan që ka bera jo. Do bej hatan, shikoj tani. Ti e qun këtë nusët të dhënuar, e qun i këtë nusët të dhënuar, e qun i këtë nusët të dhënuar. Këte, dale, se i ka mund gjitha tani. Kjo nusë nuk quhet e dhënuar nga kjo familje që ti bjen në qafë kësaj familje. I ka mund gjitha, i ka mund të tëra gjerat. Jo me zemër, i ka mund gjithë. Do majnë përgjësi, do majnë përgjësi që ma kanë berë e kanë zirë në gjdo vend për Çunin. Se Çuni dilni flisni në tërë botën. Në qofë sa jo familje, kjo familje ka pas dhunë, atërë kanë të drejtë. Po jo t'i binë për ta letë... Në deklaratën e policisë duhet që 24 vjeqari e shanë pazonte. Jo, nuk beva kjesht telefoni, e ka telefoni policia. Nuk e ka shanë ndazur fare. Qëfar ka deklaruar familia juaj në polici në lidhje me këta akuzë?
Po nuk dim gje, me se unë s'kam qenë fare, nuk di gje. Jani, është marrë, është pytur nga policia. E, është pytur, i ka thënë, nuk e shëdhunuar, nuk e kemi lujtur, nuk ben vaki. Jani, është në shpije, po është në shpije? Në shpije, quni është njërës e nusës. Quni është njërës e nusës, për momentin ka vajtur mreme, vajtëm neve atijet, qdo gje, është në regullë, qdo gje. Na ka në rem qafë. Na ka në rem qafë. Neve nuk jemi, nuk jemi në ajo lloj familje, e ka majtur nusën, e kam peshur nusën. Vera. Vera, un kam lën kokën për atë. Ajo çana bani neva, ajo nuk e diu.